Kryeministri britanik Keir Starmer nuk dha ndonjë sinjal pas bisedimeve me shefin e shtëpisë së bardhë Joe Biden se kërkesa e Ukrainës për t'u lejuar të përdor armë me rrezet e gjatë veprimi në thellësi të Rusisë do të plotësohej. I pyetur nëse e kishte bindur Bidenin të lejojë Kievit lëshimi i raketave Storm Shadow në Rusi, Keir u shpreh vetëm se ata kishin pasur një diskutim të gjatë dhe produktiv për një sër çështjesh duke përfshirë Ukrainën, Lindjen e Mesme dhe rajonin e Indo-Pajisorit. Shtëpia e Bardhë nga ana tjetër po hoi se gjithashtu u shprehur një shqetësim i thellë gjatë bisedës për ofrimin e armëve vdekjeprurëse nga Irani dhe Korea e Veriut për Rusinë. Më herët presidenti rus Vladimir Putin i kishte paralajmëruar vendet perëndimore të mos lejonin Ukrainën të lëshojë raketa me rrezet të gjatë veprimi brenda Rusisë. Një gjë e tillë, tha ai, do t'i vendoste ata në konflikt drejtpërdrejt me Moskën. Deri tani Shtetet e Bashkuara e kanë lejuar Ukrainën të përdorë armë të dërguara nga Amerika vetëm në një zonë të kufizuar brenda kufirit me Rusinë. Starmer pohoi se bisedimet për këtë çështje do të vazhdojnë ku liderët global të mblidhen për samitin vjetor të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-së këtë muaj. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky vazhdimisht ka ushtruar presion ndaj udhëheqësve ushtarak amerikan dhe aleatëve që të lejojë Ukrainën të godasë bazat ajrore ruse, pasi siç thot ai, Moska ka shtuar sulmet ndaj rrjetit energjetik të Ukrainës dhe shërbimeve në një kohë kur po afron stina e dimrit.